إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، وبعد. فالندريم ذا الأفضل تقوين الله جل في علاية سنة بغطين بغطية الشمطة صلاة السلام تشوش ببيغمبير صلى الله عليه وسلم فميل نتيم بشوطة تي من جثة تاتشة بصين وزيم نتيرة تردت نجيكيمة اللهم آمين. وذي فرمندم بس بي كتيرا برتسلات folëm para dy javë që i ka përmendim në Kaimi Rahimullahu Ta'ala në linë në ti me derdhë salikin 10 pika apo 10 vepra të cilat besimtari i ban me shpres që të arin dashurina Allahu Subhanahu Wa Ta'ala. Dhe i përmendim në atë khutbe 5 prej tyre. Dhe i cekim sot 5 të tjera që i ka cikë për nga im Rahimullahu Teala prej shkaqeve dhe veprave të cilat ja mundsojnë besimtarit me arrit knatësin e Allahu Subhanahu wa Teala, me arrit atë gradën e lartë që Allahu me edash. Tha e gjashta është mushahadatu birrihi wa ihsanihi wa alaihi wa ni'amihi dhahira wa lbatina fe innaha dahijetun ila mahabbeti. Si të arim që na të dojmë Allahun dhe Allahu të na donë neve, thot e gjashta prej tyre është që njeriu të shikon me një shikim të thukt, me një shikim medituës drejt begative dhe të mirave që Allahu Subhanahu wa Ta'ala ja ka dhënë prej të mirave që shifën jashtë dhe prej begative të mbrendshme në trupin e ti që nuk shifën, që ja ka dhënë Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kur besimtarit shon shikimin e tina edhe fillon me mediton në rreth asaj të cilës i ja ka dhënë Allahu Subhanahu wa Ta'ala, do të shofim se begatit e Allahut ndaj neve janë të shumta. Tha Allahu Subhanahu wa Ta'ala në Kur'an, تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. إذا كسي فيال نقرآن تبارك كاشم اتشخد مثلا فيالا تبارك الذي بيده الملك نجوب تسابر كثير شو بخفال شكرتي مش إبرتشت شم إبغات أشت أي në pushtetin e të cilit janë toka dhe qielli, dhe është i plot fuqishëm në realizimin e asaj që ka donë. Kështu,
Libo fjala te barake është një prej foljeve që aludon në më tepër pak në çështën e begatis dhe bereqetit. Te barake do në më thonë begatia dhe bereqeti i Allahut të krijesat e ti është i dukshëm dhe i pakotësushëm. Begatit që Allahu ja dha krijesave, besimtarve për ty dhe jo besimtarve, janë të dukshme, janë të mdhaja. Wa fi enfusikum afala tubsirun, ju keni argumente për lartmadhrinë e Allahut, ju keni argumente për atë se Allahu është i vetmi i cili meriton të adhurohet edhe në vetët tuaj. Edhe në vetët tuaja, afala tubsirun, a nuk ndalni pak të shikoni? A nuk ndaleni pak të shikoni të gjithë këtë krijim që ka kriju Allahu subhanahu wa taala në vetët tona dhe jashtë neve? Të gjitha këto i ka kriju në shërbimin ton. Të gjitha këto i ka kriju në shërbimin ton. I ka kriju qejt dhe tokën krejt në shërbim të njeriut. Te barake alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. I lartë madhruar, i pa kontestueshëm është bereqeti i Allahut. Bereqeti, begatia e ati në dorën e të cilit, në pushtetin e të cilit janë toka dhe qielli, dhe është i plot fuqishëm në realizimin asaj që ka donë Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe tha Allahu, ma tera fi khalqi rrahmani min tafawut, dhe ti nuk keme pas mundësi me gjetë ndonjë mangësi në krijimin e Allahut. Mirë po, në këta jetë në surën El-Mulk, Allahu nuk tha Khalqullah, tha Khalqur Rahman, krijimi i Rahmanit, krijimi i gjithëmëshirshmit. Pse Allahu e pru këtë emër të ti, subhanahu wa ta'ala, në këtë rjedhshmëri të ajetit Kur'anor, për shkak se çdo krijim që ka kriju Allahu ndër vete ngërthen mëshirë nga ana Allahu subhanahu wa ta'ala. Vetëm se këtë e kuptojmë apo nuk e kuptojmë, na kjo është çështje tjetër. Mirë po, çdo sen që ka kriju Allahu, në të ka mëshirë për njerëzit. Në të ka mëshirë për njerëzit, për shkak se krijoi qejt dhe tokën në shërbim të njerëzit Allahu subhanahu wa ta'ala. Khalqir Rahmani min tafawut, s'kemë gjetë ndo një mangësi në krijimin e të gjithë mëshirëshmit. Përshka kësi gjithë krijimi ti në ndërvejt e ngërthen, mëshirë për njerëzit, lecim për njerëzit, zvukurim për njerëzit, dobi prurse për njerëzit. Vetëm se problemi që ndronë në atë se na e kemi kuptu, apo se kemi kuptu këtë begatin nga në Allah, subhanu tala. Allah në ka dhonë bereqet shumë, Allah në ka dhonë të mira shumë, jashta sendeve që janë të dobishme për neve, Allahu Gjelle fi Ula ka kriju disa sende të cilat i ka bo apostafat vetëm të knaqemi. Vetëm të knaqemi gjatë ditës dhe natës. Vetëm të lishojmë shikimin dhe të knaqemi. Allahu Gjelle fi Ula tha në Kur'an, wa laqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabih wa ja'alnaha rujuman lish-shayatin. Dhe na kina zbukuru qjelin e kësaj dunjaje, dhe ne e kemi zbukuru qjelin e kësaj dunjaje me yje, ndryquse. Dhe i kemi ba ata shkëndi, flakruse kundër shejtanëve. Qjelin Allahu e ka zbukuru, për kanë? Për kanë e ka bo zbukurin qjelin? Për kafshët, për drojt, për tokën, për çka? E ka hapur njeriu. E kur del pas bukurimit të qiellit, del pas bukurimit të qiellit, kur të erson nata, dalin pa zbukurimit të qiellit. Mirë pa Allahu Xhelle fi Ula gjatë ditës, tha në Kur'an, dhe na në tokë kemi bo zbukurim. Pra, ka disa sende që Allahu i ka bo apostafat zbukurim për njeriu. Ditën dhe natën të knaqet, ditën kur shëndrit diellin mëngjes,
dalin zbukurimet e tokës, në vazhdueshmëri njeriu kënaqet me shikim në zbukurimin e asaj që është në tokë, jashtë të begative dhe të mirave që janë në dobinë e tina, dhe me kalimin e ditës me ardhjen e natës, dalin në pa zbukurimi i qiellit. Që do me thonë, që njeriu në vazhdueshmëri të ketë ku ta hedhë shikimin e ti, dhe të kënaqet. Këta e boni Allahu xhallahu ala për neve. Këta e boni Allahu s.w.t. për neve. Veç mu knaq. Veç me shikim mu knaq. Ajo që është në dobijën tonë, ajo që na e konsumojmë, atë që na e përdorim prej begative të Allahut në vetët tona dhe jashtë vetëve tona, janë të shumta. Janë të shumta. Wa in të uddu ni'met Allahi la tuhsuha. A nëse dëshironi ti numëroni begatit e Allahut ndaj juve, ju nuk keni mundësi me i fut në llogari. Për këtë shkak thotë Ibn Kaim rahimullahu taala, kur njeriu shikon për rreth ti prej begative dhe të mirave që Allahu ja ka dhënë, kjo është një prej shkaqeve që e bën besimtarin ta don Allahun, e kur ta don Allahun do ta dëgjon Allahun dhe të nënshtrohet Allahut subhanahu wa taala, e kur ta don Allahun ta dëgjon dhe të nënshtrohet, do të arrin dashurinë e Allahut subhanahu wa taala. Pasta i tha Ibn Kaimi rahimahullahu ta'ala, e shtata, wa hua min a'gjabiha al-inkisaru l-qalbi bi kullijetihi bejna e lillahi subhanahu wa ta'ala. E shtata, përulja e zemrës para Allahut subhanahu wa ta'ala. Përulja e zemrës para Allahut jalla fi ula. Që aludon në një pikë shumë të rëndësishme. Cila është e pikë? Se na du të mundohemi në maksimum gjatë ditës dhe natës që na jetojmë, që veprat tona t'i bojmë në përmirësimin e asaj që është në gjoksin tonë. Ajo është zemra. Ta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në trupin e njerëzit është një copë mishi. Në qoftë se ajo përmirësohet, përmirësohet i gjithë trupi. Në qoftë se ajo prishet, prishet i gjithë trupi. Me të vërtet, kjo copë mishi është zemra. Dhe thave një hadithit e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu nuk shikon në pasurin tuaj, Allahu nuk shikon në fotografin tuaj, në pamjen e jashme, walakin, mirë po, shikon në veprat dhe zemrat tuaj. Inkisarul qalbi, për ulja e zemrës, jo e gjymtyrve. Jo e gjymtyrve, jo me ullë kryer, jo me shku zhak për toke, jo me ushtri për toke, zemra me ushtri për toke. Është diçka kuptimore që besimtari e ban për Allahun subhanu e tala. Pra që zemra tjetë e përhullur para Allahu xhalla fi ula. E në qovë se zemra arrin në këtë grad, gjymtyrët e trupit njeriut janë ushtar të dëgjueshëm, të respektueshëm, që nuk ja thejnë urnat që jep zemra. Çka do të zemra? Veprojnë gjymtyr dhe nuk ka shansa me ja thej urnën. Pra gjymtyrët që na i kemi, që na i shofim, nuk janë diçka tjetër vetëm se ushtar të nënshtruar të zemrës. E kur zemra përulet para Allahu xhalla fi ula, të gjithë gjymtyrët tona të përulen sinqerisht para Allahun, para Allahut subhanahu wa ta'ala. At-teta al-khalwatu fi waqti nuzuli ilahi lima ja'athu wa tilawatuhu wa kalamuhu. Vetmia me Allahun në çastet kur zbret Allahu subhanahu wa ta'ala në qiellin e kësaj dhunjaje. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith se thot Allah, se Allahu jalla fi ula në pjesën e fundit të natës zbret në qiell në kësaj dunjaje ashtu siç i takon Allahu subhanahu wa taala, dhe Allahu subhanahu wa taala pyet dhe thot subhanahu wa taala, a ka dikush që më kërkon diçka e t'i jap? A ka dikush që kërkon t'ja fali mëkatet e unë ja fali? A ka dikush që më lutet e unë i përgjigjem? Kjo është pjesa
e fundit të natës. Në këtë lloj të adhurimit, në këtë kohë, nuk ngriten për të adhuru Allahu subhanu wa ta'ala, vetëm se të sinqertit. Munafiku nuk ka hisën këtë vepër. Ai që ka nifak, nuk ka hisën këtë vepër. Dikush pyeti, po bëj namaznate, po më duket sikur s'po e bëj për Allahun. Dije vëllai dashur musliman, se në qofë si e ngrit me vonë namaznate, inshallah je i sinqert me Allahun subhanahu wa taala. Se namazin e natës nuk futet syfaqësia. Namaznate ngritën vetëm burrat e sinqert për Allahun subhanahu wa taala. Nuk e prish gjumin munafiki për qesh. Besimtari e prish gjumin për me arrit knatësinë e Allahut subhanahu wa taala. Shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në krye me edukatorin e tyre Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kanë qenë të pandalshëm në adhurim të Allahut natën. Sa që kanë arë shumë hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam përgëzuese për ata që valin namaznate. Pra vetmija me Allahu subhanu wa ta'ala, dertin tëndë me aqajt Allahut, problemet e tua me aqajt Allahut, brengat e tua të kësoj dunjaje, qofshin fukarallëk ato, qofshin beqaria ato, qofshin papunësia ato, qofshin probleme prej më të ndryshmeve, kaja dertin Allahut subhanu wa ta'ala. Qaja dertin Allahu të gjelle fi ula, për shkak se, thot i bankajimin, në libën e ti të rikul hijretejnë, të gjithë pos Allahut të ndihmojnë për një interes. Krejtë që ka të ndihmojnë e kanë një interes. Veç Allahut ndihmojnë për interes. Tje që të ndihmojnë e kanë interes. E kanë një synim me këtë veprën e tyre. Nuk e kanë, thot i bankajimi, nuk e kanë fillimisht dobin tanë për përsore. E kanë fillimisht qëllimin e tyre, pasaj ty me të bë mirë. Kurse Allahu gjelle fi ula, kur të banë mirë, kur të banë mirë ty, nuk ka qëllim me përfitu për veti. Kurse na kur ndihmojmë me zveti, fillimisht shikojmë, përfitojmë për veti, pasaj të ndihmojmë tjerëve. Kaja detin Allahu subhanahu wa ta'ala. Mos në ndodhë që në ndodhë neve shpesht për brenga dhe problemet tona që në detin dunjas dhe asë njëherë nuk e tërkasim dhe në Allah subhanu wa ta'ala bjedi hil mulk kurse pushtetje është dorë në Allah subhanu wa ta'ala asë brenga jote s'ka mujtë me zbrit pa leje në Allah asë ajo brengë nuk mundet më ngrit pa leje në Allah subhanu wa ta'ala atëherë pëse mos të tërkasim drejt për drejt derën e ati i cili i bje dhe i largon brenga tona, problemet tona, knatësi tona, edhe kështu më rath. Për ulja dhe të mija me Allahu subhanu wa ta'ala, në kohën kur zbret Allahu në qilin, e kësoj të njënë që shkon në ditë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E nanta, shoqërimi me njerës e mirë. Shoqërimi me njerës që ta përkujtojnë Allahun subhanu wa ta'ala, që ta përkujtojnë botën tjetër. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam, el mar'u ala dini khalilih, el mar'u ma'a men ahabbe, dhe hadithe. Tha njeriu është në fen e dostit të vetë, është në moralin e dostit të vetë. Në qoftë të se, ti je me moral të mirë dhe shoqërohesh me njerëz që janë me moral të keq. Medito, shikoje, ke pas efekt në përmirësimin e moralit të tyre ose jo? Në qoftë se s'ke pas efekt, dije se ata kanë pas efekt të ti. Dije se ata kanë pas efekt, mirë po ti se ki vërejt. Shoqërimi me njerëzit është kështu, ose kanë me marë prej teje, ose ke me marë prej tyre. Bahu prej atyre që merë prej njerëzve të mirë, prej njerëzve moral dhe edukat të mirë, si shka qenë shokë të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, për shkak se shoqërimi me njerëz të këqij i devijon zemrat e njerëzve. Shoqërimi me njerëz të këqij
është një prej shkaqeve kryesore që kanë devijuar njerëzit nga rruga Allahut subhanahu wa taala. Tha Allahu në surën Furqan: "Yawma ya'addu adh-dhalimu 'ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila. Ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalila. Laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani." وكان الشيطان للإنسان خذولا. Përkujtoni atë ditë kur i padrejti do t'i kafshon gishtat e ti e do të thotë: ja lejteni të khadhtu me ar rasuli sebila. Atë ditë zulumqari i padrejtin kam i kafshu gishtat e ti dhe kam e thonë: ah i mjeri jon, pse nuk e vazhdova rrugën me pejgamberin Allahut, me të dërguarin Allahut. Ja wejleta, pse së shoqnu me njerëz të mirë e kritikoj vetën, kam e kritiku vetën, kam e akuzu vetën, a pse shoqnu me njerëz të këqi, kam e dyfishu e kritikën dhe mjerimin për vetën e ti. Ja wejleta lejteni, ah i mjeri jon, mjerë për mua, ah i mjeri jon, mjerë për mua, pse e mora për dost filanin. Lekad adhalleni ani dhikri ba'de i zgjaheni, mdevijoj prej rrugës, mdevijoj prej dëvërtetës pasi që më ardhë. O kanë shëjtanu lë insani khadhula, e shëjtani ishte nënçmues për njeriu. Shëjtani ishte nënçmues për njeriu. E zbukuron shëjtani shoqërimin me njerëz të këqij, dhe pastaj në momentin kur ki nevojë më së shumti për ndihmën e dikujt, thot shëjtani ditën e gjykimit: fala talumuni walumu anfusakum. Mos më akuzoni mu, akuzoni vetën tuaj, unë nuk munde me ju ndihmu juve, as ju nuk mundeni me ndihmu mua. Unë nuk pata pushtet mbi juve, unë nuk ju qova me zor, unë nuk ua imponova. Illa enda autukum, feste gjëbetum li, unë veç ju thira e ju u përgjigjet. Kjo është momenti kur na kena nevoj për dika, në këto momente të nevojës e madhe dikush me animue, djenë shejtani që na akuzon çdoherë, të shejtani e kthejnë. Për moralin keq ton, shejtani e ka fajnë. Për mos hecën biznis, shejtani e ka fajnë. Për shkon kjo punë, aje ka fajnë. Okej, okay, na, kina fajnë. A ka njerit keq? Në qofë se keq shejtani dhe gjini ka fajnë, njerit keq, a ka? A ka folë Allah për njerës të këqin Kur'an? Ka folë për njerës të këqin? Na nuk e hekim anësh këtë çështën e shejtanit dhe këtë ndikimin e shejtanit, edhe iblisit edhe grupës e tij me sihër të mënda njerëzve. Tas nuk na to e hekta, me po duhet më kthin në realitet të vetë tona. Na të përmisohemi pak. Se në çonse shkojmë në këtë tezë vetëm se krejt shejtani, po ka njerëz të keq. Pse quhet njeriu i keq? Pse e kanë dëgjuar shejtanin? Pse e kanë dëgjuar shejtanin? I është nënshtru shejtanit. E shejtanin fot ka me thamë, unë e së kumë qumë e zorë. Pse më ngove ti? Pse më nështrove? Unë e vështë tashtë, ti më dëgjove mua. Pra shoqërimi me njerës të mirë, shoqërimi me njerës të kanë frikë Allahum, shoqërimi me njerës të cilët të përkujtojnë Allahum, ti përkujtojnë punë të mira, ditë në gjikimit, dalin para Allahum, shoqërimi me kësi njerës, edhe në qofë se ti dopsohësh, ata të mbajnë për dore. Edhe në qofë se ti dopsohesh, ata të mbajnë për dore. Kalon situatë pas situatë dhe vjen momenti ti mu forcue për shkak shoqërimit me njerëz të mirë. Se na kena pa dhe shofin ku njerëzit e ndrojnë shoqërinë, se që ka ndodhë me ta. E ndrojnë ka nejtë me njerëz të mirë, alhamdulillah. Kur fillon me nejtë me njerëz këqi, subhanallah. Subhanallah, melik. Shoqërimi me njerëz me njerës e mirë. Pasta i tha, e dhjeta
مباعدة كل سبب يحول بين القلب وبين الله عز وجل. Largimi nga prej çdo shkaku i cili është pengesë mes teje, mes zemrës tënde dhe Allahu subhanahu wa taala. Largimi prej çdo shkaku. Pra çdo vepër që na e bëjmë në jetën tonë duhet shikojmë kjo vepër është vepër që na lidh me Allahun apo është vepër pengesë mes zemrës time dhe Allahu subhanahu wa taala. Në qovë së është pengesë, largoje. Largoje. Qka do kofta jo? Kush do kofta jo? Largojo. Për shkak se një dit i bim pishman. Mirë pa dit, nuk bën dobi pishman loko. Dhe një prej duave të transmituara është Allahumma qasim li min khashyati kama yahulu bayni wa bayna ma'siyatik. O Allah, më jep mua hise prej frikë respektit ndaj teje e cila do të bëhet penges mes meje dhe mëkateve. E cila do të bëhet penges mes meje dhe mëkateve. Në jetën tonë e kemi cik shpesh, ajo që na vuajm shumë është edukata. Kur thamë edukata, edukata në të gjitha sferat e jetës. Jo vetëm edukata kur jena raport njëni me tjetërin, me busqesh e musjel një dhe këshumë rrath. Edukat në çdo sen, edukat në haje, në pije, në veshje, në ecje, në qëndrim, në namaz, jashtë namazit, shtëpi, raport me bashortën, me fëmijët, me nanën, me babën. Edukat në të gjitha senet. Për këto pika kemi shumë rëndësi. Në këto pika kemi mangësu shumë. E na duhet të ndalim, të meditojmë gjendjen e vetës tonë dhe të fillojmë ngadalë ngadalë të i përmirësojmë prej të më rëndësishmja deri ta më e vogla prej edukatës moralit që na ka mësuar Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Elusim Allahun që Allah të na falë mëkatet tona. O subhanakallahumma wa bihamdik, shhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.